Nuk e di, po një gjë e di që lojërat e fatit kanë përfunduar në dur të njerëzve të papërgjeshëm kriminal, jo të atyre cilë kanë kohë të përgjeshëm. Ata cilë kanë qenë përgjeshëm kohën e legalitetit, sot asion për tyne nuk merët. Kanë dalë, edhe unë personalisht, kanë blejë firmë, në Gjermani operoj, një kolegë tjetër ka hapë në Maqedoni, një tjetër ka hapë në Maltëzi, një grupë të të kajoti në Maltëzi, a i tjetëri në Maqedoni, unë personalisht ka kumë blejë firmë në Shqipëri, në Gjermani, gjithë na kemi dalë në legalitet në një shtetë tjetër. Na që edhe tjera firma, ka që kanë dalë për shtetet tjera, që kanë dalë me operu atje. Se, na jemi konë qysh atëherë njerës përgjeshme dhe jemi sot. E ata cilë s'kanë qenë, që kanë qenë konkurenca jo në qysh atëherë, ata sot operojnë në dzezën dhe operojnë edhe nesër. Ata i mund, thashtë maheret, vetëm legaliteti. Ata luftohen me legalitet se gjithë policia Kosovës më qunë kom, nuk mundet me kontrolu ata në përqymeza, në përpodrume, ku veprojnë ilegalisht. S'ka mujtë asë para atëherë, para kur kemi qenë ne, se kemi pasë ne konkurenca ata, zdo të mundet asë sëtë. Shtu që legaliteti është bërë. Më në ashuri një kuresht të kështu të gazetarve, për shak se shpesherë është thanë që politikant janë pjesa nështë elita e politikës janë ata që basë shumë të ilojnë pare në kazina. Dhe të sa ka të vërtet këtu, pa përmen emra në shtarë. Emra, sigur që po, unë për tamë që ka posë për gjitha fushave. Po në Kosovë të ne, jo, politika. Politikën ose njerës që janë i IP-in, po thamë shtën kushtë, njerës që pak kanë ma shumë lekë ose janë njoftën, i kene për shtetët fëqinje, edhe sot, që është këtu. Unë i njës i kam kolegë gjithë, dhe gjithë kompanitë më dhe të lorat fatit i një. Edhe ti personalisht se kush janë klientët tyne. E sot, edhe sot përshkove, shemëll, si të mësë në gjepë gjeli, ishe makinat parkuna ato, me registrim tonin, edhe të njerëzve të mëdhajtë Kosovës, që e shkojnë e lunja shtetit. Po, e keqe është që edhe ta, një pjesë tjetër, me gjendje mesatare që përpara ndështë të kanë lujtë, e kanë posë arktim këtu, edhe ata sot i kje atje. Edhe tatimet janë Sërbi, me platforma në për Sërbi, me lojërat fatit në për kasino në për Maqedoni, edhe në vene tjera. Do të të asë shteti nuk përfiton, asë lojërat e fatit nuk përfiton besoj, asë kush. Sot të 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 ilegaliteti lullëzën edhe për dhe shtetet tjera.